Roza të ca kiqe. Kush ne një element du me përmend se bota dhe Evropa nuk do të jetë më ajo çka ishte para shkurtit. Realisht pas agresionit të Rusisë në Ukrainë kanë ndërru strategjitë komplete edhe të Evropës edhe të Amerikës. Po, plus kësaj, ne si Shqiptarë, si Kosovë, edhe Shqipëria, edhe Kosovë, edhe Macedonia, edhe Malizi, kemë fatë se të gjitha administratat e shteteve të bashkume të Amerikës janë një goj. Edhe letra e Trumpit, edhe letra e Bidenit, është që bisedimet dhe fundimi i bisedimeve Shqiptaro-Sërbe do tjetë me njohjen reciproke. Kjo është para shkurtit. Dhe unë jam i bindur që kjo do të forcohet edhe ma shumë mas shkurtit edhe mas agresionit të Rusisë në Ukrajinë. Se realisht dëshirojnë që t'i forcojnë pozicionet në Balkanin perëndimor, SHBA, NATO-ja dhe Amerika. Dhe realisht vetëm ne kemi me, dhe më thonë, Kosova ka me jashtë NATO, Serbia dhe Bosnia. Në krejt rrëth shtetet janë antarët NATO-s, edhe Bulgaria, edhe Rumania, edhe Greqia, edhe Malizi, edhe Shqipria. Vetëm ne, dhe më thonë, kemi me si të mbytur. Edhe një element du me përmenë se është, unë shpresoj se Serbia dhe populli Serbis do të vendisohet që Rusia nuk është një mbrojtës i ortodoksisë. Me vetë shambullin se Rusia aq brutalisht e sulmoj një vend vlatë vetin ortodoks, e ka dëshmu që Rusia nuk është mbrojtës i ortodoksisë. Mirë po është mbrojtës i oligarkisë, është mbrojtës i njerëzve të Putinit dhe i diktaturës. Shpresoj që edhe sërbet të vetëdijsohen dhe të kuptojnë se nuk kanë mbështetje dhe mbrojtje të sigur nga Rusia dhe Putinit. Është bindje ime personale dhe nështë është shumë njerëz mund të e barën absurd, por unë besoj që kur një historinë në njerëzimit nuk ka pas luft vetare, për pas e kanë përdorë fenë për interesat politisë. Okupimi dhe zhvillimi. Unë deshët dalëm në të shtetet e bashkurat e Amerikës.